Are banane Gemidu. Banane speciale. Banane Gemidu, 200 euro kilogrami. Are banane speciale. Banane speciale Gemidu. Pse? Banane speciale. Popa, popa, s-a ior. Pse? Dije po se sa t'vinti moj, më mirë nga t'vinti të një. As 2 kg s'ka më bu. Po qa të nejnë dhe me më bërë një, arro. Si të lejtu. Po për qërë s'ty është? Kontrove të poj sotë të të mi qenë mu më apë. Po për qërë s'ty është tjene, është banane speciale apë. Po kam banane ndryshin nga tjerë të në dhe. Është banane speciale. Si ve lukë? Mirë. Si i largu po kamatë? Mi largu banane. është banane speciale apë. Po mi largu po banane speciale. Hajde, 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 hajde. Po pse për çfarë ty? Ne jot me shitur gjatë tutën i ambulant mes rrugës. Edhe te. Është banane speciale valla, 200 euro kilogrami është. A dhe morë tani kam nerva për çfarë? Fakti. Po të kur shkoj vend tjetër? Ti ke gjetur vend tjetër jo në terminal. Po këtu ka njerëz më vaje që duan, vjen nga tani një gjatë gota. Hajde. Nuk po vi as. Paktën 5 minuta se mos i shes sa erdha, po s'kam shumë. Të duhet të duhet më. Are banane speciale kemi këtu. Hajde se e mbyllëm ikëm. Ulla banane tonë. Zonë banane doni. 200 euro kilogrami. Është speciale kjo, 200 euro kilogrami. 200 euro? Po, vinë nga jashtë, janë speciale, dorë e parë. 200 euro, kurse këtoj keni 5 sop 2 euro, 2000 lek, 5 sop. Se me një rita 200 euro në. 200 euro kilogrami, la, dore parë. Shëmir. Qesh, qesh. Dhe i këtë ullëme në event tjede, bro. Po pse më valla, pse çfarë problemi s'po shesim dogë bu. Tani ka shku. Po çfarë problemi ka ambulanti? Ku do haj bukun? Po ku do haj? Hajde merr mat, vende jote. Dhe kjo është banane speciale më, është okay. Do më ditë ajo speciale apo pas speciale. Po ka një problem për çit 10 banane valla. I kanë dhënë në vend tjetër, çfarë bën? Nuk pas.